Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi denoncoi vendimet e marra nga Gjykata e Vlorës për lejimin e punës së dy gurorëve nga 9 të tilla, të cilave ministria u ka revokuar lejet në malin e Tomorrit. Nga këto leje ministore, 9 prej tyre u revokuan, duke hequr të drejtën e vijimit të tashmë të aktivitetit dhe 10 të tjera u pezulluan. Pezullimi dhe revokimi leje ministore për këtë aktivitet që kishin shkaktuar as më shumë për as më pak një katastrofë të vërtet mjedisore dhe natyrore u morë në zbatim në otë të ligjë, me shumë të tjerash, dy shkete më të rënda që u konstatuan ishin ndryshimi kryeput i koordinatave të ndërmimit nga leja në teren dhe pashu mungesa e zbatimit të ligjore të detyrimit për të rehabilituar zonën e grumbulluar. Sipas Klosit, vendimi i Gjykatës së Vlorës është absurd dhe arbitrar. Ky vendim, me hijet forta korruptive, është bërë më shumë pis, pasi në të njëjtën proces gjyqësor, në të njëjtën objekt ankimimi, me në të njëjtën gjykatë, nga i njëjti gjyqtar, ja dhënë të drejta vetëm dy nga 9 subjektet që ishin në revokim plot të lejes ministore. Me vendim Gjykata administrative shkallës parë Vlorë ka vendosur pranimin e masës sigurisë për dy akt padit nga 9 që ishin depozituar pranë. Kjo do të thotë që me fjalë të tjera, gjykata ka vendosur që deri në shqyrtimin e plotëshësit, këta gurrys të malit të morë të vazhdojnë veprimtarinë e tyre. Zona ku janë bërë gërmimet sipas Klosit do të jetë pjesë e parkut kombëtar të Tomorrit. Ndërkohë është shpallur park natyror Lugina e Zagorisë dhe së shpejti do të bëhet peizazhi mbrojtur edhe mali i Krujës.